Ne do diskutojmë në këtë emision të radhës së ciklit të Nektar mbi fitran. Është një term i cili vjen nga fjalori teologjik, nga fjalori ekstrafetar, dhe që i përkthyer në një term më social është kthimi në origjinë. Njeriu ka një origjinë në krijimin e tij. Duket sikur kjo tematikë që do diskutojmë i përket vetëm një target grupi, pra njerëzve që janë të lidhur ekskluzivisht me besimin islam. Është interesante për çdo target grup. Kështu që unë ftoj çdo kënd që në këto momente ndodhet para ekranit të televizorit të vëmendësohet mbi shpjegimet e të ftuarve që kam në studio, mbi atë se çfarë është njeriu në origjinën e tij dhe çfarë do thotë kthim në origjinë. Kam të ftuar Agron Terziqin, që është studiues, është hoxh dhe njëkohësisht kam Dren Boshnjakun, që është neurolog. Mirë se u kam në studio për diskutuar këtë temë kaq të mpret, kaq delikate dhe kaq të nevojshme që çdo njeri të kuptojë qënjen e tij, sepse besoj tek çdo kush ekziston një dialog i brendshëm, plot dilema, plot pikpyetje mbi qënjen njeri, mbi qënjen e tij, çfarë jam unë, pse u krijova e tillë, çfarë është thelbi i qënjes time, këto punë që bëj, këto mendime që kam. Kjo shoqëri ku jetoj, kjo botë ka qenë trazuar, pse është e tillë dhe ç'është njeriu në fund të fundit. Kaq më takon të them, pastaj fjala është për ty. Po. Të gjitha janë këto lidhje me fitrën, sigurisht. Fitra, ç'është fitra? Po, fitra është natyrshmëria e pastër që Zoti fuqiplot e krijoi njeriu. Do të thotë, fitria është një fillim, është një krijim që njeriu ka predispozita që të bëjë mirë, ka predispozita që të kthehet në origjinë. E origjina e tij është pikërisht momenti i krijimit. Momenti i krijimit kur Zoti krijoi të gjithë njerëzit, ai së bashku me njeriun e parë, Ademin alayhis salam, i mblodhi që të gjithë në një vend, duke ju thënë elestu bi rabbikum. Shpirtrat, po, që të kuptohet, shpirtrat njerëzor. Sigurisht, shpirtrat njerëzor, të gjithë ata të cilët do të jetojnë në këtë tokë. Dhe Zoti i pyeti, a nuk jam unë, Zoti juaj i adhuruar juaj? Të gjithë bën një marrëveshje me Zotin, pranuan atë si krijues, si sundues dhe dikë që do ta adhurojnë. Pastaj fitra është pikërisht kjo marrëveshje që pastaj do të aplikoj gjatë jetës e tij. Kështu që kjo është e pasqyruar në Kur'an, në surën Araf. Mos gaboj, është e pasqyruar pra atë ditë kur gjithë shpirtrat. Pastaj e gjithë kjo përkthehet edhe mund të rumbullaksohet te fjala profetike se çdo i posalindur lind në fitrë, lind në natyrshmërinë e pastër. E cila është ajo natyrshmëria e pastër? Është pikërisht besimi, monoteizmi, njëshmëria, besimi në Zot. Besimi në Zot, monoteizmi që ka vetëm një Zot, pra kjo është shumë e rëndësishme. Se pastaj thot, prindërit, rrethi, shoqëria e konverton, e ndryshon në disa besime të tjera. Ndërsa nuk ka thënë, au ju selimani, e bëjnë musliman, nga se vetvetiu lind i tillë. Mirë, por nuk nënkupton që lind musliman që do t'i ketë parasysh rregullat, ligjet, halalin, haramin, e gjitha këto. Është për qëllim musliman se do i besoj dhe do e adhuroj një Zot. Sepse fjala, termi, përcaktimi statusi musliman përkthehet ndryshe, pra një njeri që beson Zotin një dhe në mënyrë të pastër. Po. Pra këtu e ka përkthimin. Pastaj pasurohet edhe kjo argumentohet me disa ajete, fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, përqendro veten tënde në fenë e pastër monoteiste, fitrat Allahi lati fatara an-nas alayha, nat fitrën, natyrshmërinë e pastër që Zoti e krijoi njeriu. Pastaj ka thënë millete e bikum Ibrahim, do thotë nat miletin e Ibrahimit, i cili ka qenë musliman. Ka ndodhur një rast në një betejë, muslimanët në luftë kishin mbytur gabimisht edhe disa fëmijë. I dërguari i Zotit kur dëgjoi dhe pa një gjë të tillë, reagoi dhe i kundërshtoi. Mirë, po disa munduan që të arsyeton duke thënë se këta janë bijt e jo besimtarëve. Mirë, po ai ju tha,
khiyarukum, njerëzit më të mirë nga ju, janë bijtë të jo besimtarve, që nënkupton se këta janë musliman, e kanë besimin, nuk do të thotë se mund të identifikohen me mosbesimin e prindërve të tyre. E qartë. Dren, nga pikpamja shkenca e neurologjisë, si e përcakton dhe si e përkufizon njeriu? Aspekti shkencor si psikiatrisë, po ashtu edhe neuroshkencës dhe teoritë ndryshme të cilat janë zhvilluar se si një fëmijë vije në këtë botë, kanë qenë disa teori. Një ndër teoritë më të vjetra ka qenë teoria tabula rasa, ose tabelja e pastër. Kjo teori e ka kuptimin që kur fëmija vije në këtë botë është i pastër. Edhe varësisht çka shkruajmë në atë tabel, kushtimisht, atëherë do të kemi edhe si produkt. Mirë po, me zhvillimin e shkencës, të neuroshkencës dhe të psikiatrisë, cilami e veçantë, është vërejtur që është përtej saj. Për shembull, është bërë një hulumtim të nëna shtatëzon. Edhe është shikuar se çfarë efekti ka ndryshimi emocional i nënës tek fryti, si edhe ka fëmia lidhje direkte me ambientin e jashtëm. Edhe është vendosur nëna shtatëzon në një ambient, edhe është ekspozuar ndaj fotografive të cilat i kanë shkaktuar ndryshime emocionale. Edhe njëkohësisht është përcjell me ultrazë fëmia në barkun e nënës dhe të rrohurat e zemrës së fëmisë. Edhe në momentin që ka parë fotografi të trishtueshme, njëkohësisht edhe nëna dhe fëmiu kanë pasur rritje të rrohurave të zemrës. Njëkohësisht edhe lëvizjet e frytit në barkun e nënës kanë qenë më të shpeshta. Kjo ndikon që vija mes nënës dhe frytit është lidhje direkte. Po tash testi ka shkuar edhe më tutje. I ka vendosur disa kufje në vesh të nënës, edhe ja kanë mbyllur syt. Kështu që nëna nuk ka pas lidhje me ambientin jashtëm. Është afruar afër barkut të nënës dhe janë shkaktuar disa zhurma të caktuara. Njëjtën kohë fryti ka reaguar. Ka pasur ndryshim të rrohurave të zemrës dhe lëvizje, kurse të nëna jo. Kjo e ka shtypë më tutje që fëmia edhe në barkun e nënës, fryti, ka përjetime direkte dhe indirekte përmes nënës dhe përmes ambientit jashtëm. Andaj, këto ulumtime kanë shtyr edhe më tutje, edhe psikologjia moderne, qasjen e mënyrës së zhvillimit të fëmisë dhe ardhjes së tij në këtë botë e shpjegon me një dhunti e cila ndodhet në trurin e fëmisë. Ato janë disa algoritme, ose me gjuhën më moderne, programe kompjuterike. Programe kompjuterike të cilat fëmia lind me to, dhe në momentin që vjen në këtë botë, varësisht prej dhënave që i merr, nga abjeti, posaçërisht nga prindërit, po ashtu mënyra e shkollimit, pastaj kemi produktin e zhvillimit të këtij programi. Domethënë shkenca moderne, këtë çështjen e fitrës që e shpjegoi edhe Hoxha, e ka vrejt në aspektin shkencor, i ka vrejt disa algoritme të cilat fëmia po lind me to. Pastaj vazhmëri të mënyrës së zhvillimit edhe është produkti final. Andaj edhe algoritmi si algoritëm ose programi si program është një gjë e mirë, një dhunti për krijesën e njeriut. Varësisht që shfrytëzohet ajo, pastaj do ta kemi edhe produktin final. Pra, ju mendoni që nuk ka ndonjë mospërputhje midis kumtit fetar të kësaj pastërtie dhe asaj në çfarë shkenca ka konstatuar që ekziston tek fëmia, tek foshnja, tek krijesa, Kjo tash e hap një dilemë pak më të madhe. Prej shekullit të 19 kanë filluar lëvizja e shkencizmit. Që konsiston në? Që konsiston që i vetmi mjet që na mundson me njoftë të panjohur në shkenca. Edhe kjo tash si mjet tentohet të shfrytëzohet si antagonizëm karshi fesë. Me kundërshtu një debat gjithmonë i hapur edhe gjithmonë i hapur. Po është interesant, shumica e historianëve të shkencës e kundërshtojnë teorinë si teori. Për arsye që deri në shekullin e 19 të gjithë shkencëtarët të cilët ishin emra, duke përfshirë këtu edhe Galileun edhe Giordano Brunon, të cilët u ndëshkuan nga Inkvizicioni, ishin njerëz të devotshëm. Ishin njerëz që lexonin librat fetare. Njëri ndër shkencëtarët historian të shkencës e përmend një fakt shumë interesant.
thotë i kemi dy dhurata në këtë botë. I kemi librat e shenjta edhe kemi krijimin e natyrës, universit. Thotë dy grupe njerëzve shkencëtarë që merren me hulumtimin e këtyre fakteve dhe i vërtetojnë. Thotë puna më e lehtë është e këtyre. Kurse ata që merren me libra thotë është pak më e koklavitur, se është më e thukt, është më e thellë. Çdo herë nuk do të thotë ajo që është në shkencë që përshtatet me çështjen e librave të shenjta. Andaj unë mendoj që kjo është një medale me dy anë të veta, një dikotomi e cila e plotëson njëra tjetrën. Është një mrekulli në veti. Edhe punimet dhe hulumtimet shkencore si stat final gjithmonë vijnë tek ajo e cila është edhe cituar në librat e shenjta. Andaj ky shkencizmi ka pak edhe influenca politike dhe interesa të ndryshme për ta krijuar këtë antagonizëm. Nuk është një çështje e pastër dhe e çiltër kashi kësaj problematike. Po, sepse shumë teori ka qenë të kushtëzuar dhe nga zhvillime globale të caktuar, të kontekstualizuar brenda një zhvillimi dhe që më pas janë bërë edhe credo, derisa ka ardhur një zhvillim tjetër që e ka tronditur. Po, pra është sepse sa përmenda fjalën credo, është një credo në besimin islam e shprehur dhe e promovuar që njeriu lind i pastër. Pra, a është ky një lloj privilegji që i jepet njeriu? Pra, i thuhet, ti ke lindur i pastër. Në aspektin psikologjik, çfarë efekti ka kjo kur njeriu t'i thuhet, unë pas kam qenë i pastër. Pas kam lindur i pastër, nuk pas kam peshën e ndonjë mëkati ose diçka kur unë nuk kam qenë i ndërgjegjshëm. Kjo është jashtëzakonisht pozitive për arsye se ta mundson që të ecësh përpara. Do të thotë, njëkohësisht edhe feja beson se njeriu e ka atë natyrshmërinë e tij. Çdo njeri e don të mirën për vete dhe nuk e don të keqen. Edhe pse ndoshta bën keq ndaj dikujt tjetër, mirë po nuk ka dëshirë që dikush t'i bëj keq atij. Pastaj në anën tjetër, pse kanë ardhur profetët? Kemi dy lloj profetësh. Të dërguar, të cilët janë dërguar të një popull të cilët ju është prishur fitreja, edhe ata kanë ardhur që t'i kthejnë në origjinë. Pikërisht taj mendimi se ti në esencë je i mirë po ka mundësi që këtë natyrshmërinë tënde ti e ke prishur, e ke çoroditur, je larguar nga ajo që është e drejtë. Mirë po kemi edhe lajmetarët që quhen nebijin, ata janë kujdesur që të ruhet ajo fitre. Do të thotë që të ketë një vazhdimsi. Tani, kur ne mund të vrejmë fitrën? Kur mund të komunikojmë ne me fitrën? Ne mund të komunikojmë me fitrën pikërisht në atë momentin kur jemi të larguar nga ndikimet e jashtme. Nëse jemi për shembull në anije, ose jemi në avion, ka val, dalga dhe turbulenca, aty kontakti jon me fitrën dhe me Zotin, që thamë që fitri është ai besimi i pastër, forcohet jashtëzakonisht shumë. Në aspektin e dytë kemi në aspektin e sprovave. Në atë moment kur jemi të sprovuar dhe askush prej njerëzve nuk ka mundësi që të na ndihmoj, nuk na mbetet rrugë tjetër vetëm se kontakti jon me Krijuesin. Pastaj kur humbim në momentin para vdekjes, kur është duke humbur njeriu, kur është duke ushuar, kur është duke dorëzu shpirtin e tij, derisa dhe kriminali më i madh, siç ka qenë faraoni, i cili ka mohu me gjuhë Zotin dhe ka pretenduar se vetë është Zot, edhe ai është dorëzu dhe në fund ka thënë po besoj. Kështu që çështja e fesë është që ta fuqizoj edhe më tej këtë fitre përmes devotshmërisë, pastaj përmes reflektimit, përsjatjes, meditimit, neve na mjafton natyra, na mjafton kozmosi, që është lidhje mes nesh edhe Krijuesit, e këtu futet pastaj feja e cila balancon mes mendjes, mes trupit edhe shpirtit. Është dhe diçka tjetër në këtë pikë, sepse ajo druhetja për ta përcaktuar fatin e tjetrit, statusin e tjetrit sado i lig të jetë nga pikpamja sociale, nga pikpamja e delikuencës mendore, për ta përcaktuar të pandryshuar, sepse historia njerëzore ofron shembuj kur vërtet një qenie me sjellje demone
një ditë bukur, kthehet në origjinë. Kthehet në origjinë, pra dhe kthimi në origjinë përkthehet në këtë aspekt kthimin tek e mira, tek e drejta dhe ajo sepse këtu është një aspekt. Kur themi ne i mirë nga pikpamje sociale, po ju e shpjegoni i mirë në mendimin e mirë, që është besimi në Zotin një. Edhe i mirë duke shkuar në bazë të urdhrave të Zotit dhe duke u larguar prej ndalesave të tij. I dërguari i Zotit në atë udhëtimin madhështor që e ka pas nga Meka për në Jerusalem dhe nga Jerusalemi Kutsi për në 7 qiejt, Gjibrili ja ka ofru 2 pije, alkoolin dhe qumshtin. Në atë ko alkooli s'ka qenë i ndaluar dhe i dërguari i Zotit ka përzgjedh qumshtin. Gjibrili thot ke përzgjedhur atë që është në fitre, që nënkupton se ka fitre, po ka dhe diçka që kundërshton fitrën, që përmendi edhe doktori, posa që është ambienti jashtëm, në qoftë se ambienti jashtëm është i prishur, me dukuri negative, sigurisht se kjo do të ndikoj që të zbehet fitreja. Pastaj kemi mosbesimin, se në aspektin fetar, djalli, shejtani, është ai i cili synon që këtë natyrshmëri ta prish. Ky është misioni i tij. Edhe zakonisht njeriu kur dëshiron të aplikoj për ndonjë punë, shikot përgatitja e tij edhe përvoja. E tash çka mund të themi ne për shejtanin i cili ka përvojë prej njeriu të parë, ose para njeriu të parë e deri te njeriu i fundit. Qëllimi i tij është ta prish këtë fitre, bile i ka thënë edhe Zotit se le yughayyiruna khalqallah, do t'u ndryshojnë këtë natyrën, këtë fitrën e tyre, qoftë fitrën e trupit, edhe fitrën e shpirtit. Pastaj ajo që ka ndikon negativisht në prishjen e fitrës është edhe arroganca, egoizmi, epshet, mëkatet, mendjemallësia, se përmes mendjemallësisë të tjerët i sheh të vegjël, superioritetin ndaj vetes dhe mohon të vërtetën. Gjitha këto janë pastaj që e prishin fitrën, mirë po Zoti prap e ka lënë mundësinë që njeriu të kontaktoj me veten pikërisht përmes atyre refleksioneve, meditimeve, gjithmonë ekziston një rrugë për të kthyer prap në origjinë. Edhe kjo është punë e pejgamberëve, edhe njerëzve të mirë, e hoxhallarëve, shkencëtarëve e të gjithëve. Po, interesante. Desha të bëj një ndërhyrje të vogël kur përmendet qumshtin dhe alkoolin, edhe në një kuptim pak më social, më psikologjik, nuk është e njëjta ndjesi, njëta përshtypje ndaj njeriu që ka përpara një gotë qumësht dhe një gotë alkool. Nga ky që ka alkoolin, portretizohet një njeri që mund të shketë shumë betërllëqje në jetë. Po s'faktit që në një moment caktuar pastaj mund të bëhet edhe mosha që duhet përdorur, edhe shqetësues. Ose ndërsa ajo ndjesia për shtypja tek njeriu i cili ka një gotë qumësh përpara, është ndjesia e butësisë, është ndjesia e fëminores, është ndjesia e sinqeritetit dhe ndjesia që ky po fut shëndet në fizikun e tij. Po, fjala për ty i nderuar doktor. Unë kam dëshirë pak nga lënda që merr edhe nga një digresion të vogël. Kanë qenë 2 grupe të shkencëtarëve, të cilët e kanë definuar çështjen e mënyrës se si fëmia lind dhe me çka trashëgohet. Ka qenë tipi i determinimit ose gjenetik, të cilët janë thirrë në atë se krejt çka definon një njeri është baza gjenetike. Edhe varësisht prej saj do të zhvillohet edhe do të vazhdojë më tutje. Edhe grupi i dytë, çështja e mundësisë intervenimit të ambientit të jashtëm. Edhe kanë bërë një ulëmtim tek binjakët monozigot, do të thonë që i ngjajnë në aspektin gjenetik janë identik që të dy. Po njëri ka pas një zhvillim, një ngesje një zhvillim. Dhe pastaj kanë filluar ulëmtimet në një universitet të Amerikës, gjatë procesit të vlerësimit fillimisht ka mosha 3-4 vjeçare, kanë vrejtë që ai fëmia që ka pas një ngesje në zhvillim, ka pas nivel të inteligjencës më të ulët. Por gjatë kalimit kohës, dikun për periudhën 1 vjeçare, gjatë ushtrimit të vazhdueshëm, niveli i inteligjencës ka arrit në nivel të njëjtë. Çka na jep kjo mesazh? Na jep mesazh që edhe pse ne gjithë njerëzit e kemi një ADN, bagazhin gjenetik e kemi të gjithë, por disa virtyte apo disa
talentet e saktuara, jemi të veçuar, do të thonë në këtë unitet ka dhe diversitet. Në qoftë se një person e ka një talent të trashëguar në aspektin gjenetik, edhe në qoftë se ai punon, ndikohet nga rrethi, ka mundësi ta zhvilloj atë dhuratë të dhuruar. Pavarësisht se fillimisht ky fëmia i cili ka pas probleme në zhvillim, ka pas një ngecje. E njëjta vlen edhe për njeriu. Tash në hulumtimet e fundit është vërejtë që truri është një organ shumë plastik. Do të thonë ka mundësi të zhvillimit të vazhdueshëm. Të gjitha ato qeliza nervore, të cilat komunikojnë ndërmjet veti me sinapsa përmes kimikateve të ndryshme, janë reflektim i qëndrimit dhe sjelljes tonë karshi ambientit jashtëm, karshi njerëzve, shkollës, institucioneve. Edhe një hulumtim tash është edhe në media, i cili pak është keq kuptuar, ishte e kishin arrit një grup i shkencëtarëve me vrejtë që një njeri i cili është fetar dhe është i devotshëm, e ka arrit nivel e kënaqësisë atij i cili merret me bixhoz edhe i realizon gjitha epshet e veta. Edhe kur kanë bërë një rezonancë magnetike funksionale të këto dy grupe, e kanë vrejtë që personat të cilët janë të devotshëm, niveli i funksionimit të strukturave subkortikale në korteks ka qenë shumë i ngjajshëm me këta që i kanë realizuar dëshirat e veta. Po çka ka ndodhur një mrekulli? Ka ndodhur që këta kanë pas direkt lidhje me lobin frontal. Lobi frontal është një pjesë e trurit që sjell gjykim, arsye. Domethënë kënaqësia e tyre, algoritmi i tyre ka qenë i artikuluar, ka qenë çështje me vetdije, kurse ata që kanë abuzuar, kanë qenë abuzues, ka qenë vetëm nivel subkortikal, që është nivel më i ulët, kurse lobi frontal nuk ka qenë aktiv. Kjo rrjedh për asaj që nëse arrim mi shfrytëzu këto algoritme në mënyrën e drejtë, ne do të arrijmë një pjekuri dhe një zhvillim të shëndosh, ta kalojmë një jetë të shëndosh dhe pa probleme, edhe si individ, edhe si shoqëri. Kurse nëse arrim edhe i devijojmë këto struktura të caktuara, edhe fokusohem vetëm të një qëllimi të caktuar, atë problemet që i has individi dhe shoqëria në të ardhmen do të jenë shumë evidente. Këtë e plotson, do të thotë, edhe aspekti fetar, për arsye se feja nuk e mohon natyrën e njeriu. Për shembull, çdo njeri është normale të ketë dëshirë të jetë i pasur, të jetë i martuar, të ketë fëmijë, të realizoj veten me suksese të caktuara. Mirë po aspekti fetar qëndron aty se për çdo gjë, për çdo instinkt, për çdo dëshirë që e ka njeriu, ekziston edhe një kanal, një orientim i halallit, i drejtë, i mirë, i natyrshëm. Do thotë, jo me amoralitet e me prostitucion, mirë po përmes martesës. Pastaj, njeriu dëshiron që të bëhet i pasur, jo nëpërmjet kamatës, edhe korrupsionit, vjedhjes e gjitha këto, po e halallahu l-bej, e ka leju Allahu xhaleshanu tregtin, ndërsa e ka ndalu kamatën edhe gjitha llojet tjera të blerjeve të cilat janë të ndaluara. Do të thotë, kjo është ajo e mira e fesë, që çdo gjë është e natyrshme. Do të thotë, nuk është se ja ka ndalu martesën për shembull klerit fetar, për arsye se edhe ata janë njerëz që në aspektin biologjik i kanë të njëjtat arsye, i kanë të njëjtat dëshira e kështu me radhë. Do thotë, gjitha kanë atë mënyrën natyrale që njeriu me realizu vetveten dhe me përmbush veten. Dalim pak tek ajo që përmendet tek ajo beslidhje midis krijesave njerëzore, të gjithë krijesave njerëzore që kanë ekzistuar, ekzistojnë dhe do të ekzistojnë në këtë botë, që kanë bërë me krijuesin e tyre. Por që njeriu nuk është i vetëdijshëm si marrëveshje, por që, siç e thatë ju, e ka të instaluar besimin në Zot. Dhe kjo shfaqet në rrethana të caktuara. Pra, fakti që e ka, janë disa rrethana që tregojnë pavarësisht se trendi i jetës atij nuk është modeluar brenda një fitre të pastër. Sigurisht. Por më kujtua një ajet tjetër kuranor, ku flitet për njerëzit që në ditën e gjykimit do shfaqen të penduar që hatë kisha qenë prej muslimanëve. Si përkthehet kjo? Kjo Zoti do ua bëj një pyetje atyre njerëzve të cilët nuk kanë ecur në bazë të kësaj natyrshmërie. Dhe do i pyet, a do kishe sakrifikuar çdo gjë që ka në tokë dhe në qiell, çdo lloj pasurie, që sot ti të mos përfundosh në xhehenem? Ata thonë po, çfarë do që kemi, çfarë do që ekziston sot, ne do të jepnim me qëllim që do të shpëton.
atëherë Zoti ju thotë se unë kam kërku për juve shumë pak, vetëm që ju përmbaheni asaj marrëveshje të cilën ju e keni dhënë. Pastaj edhe Zoti fuqiplot nuk është mjaftu me atë marrëveshje, mirë po vazhdimisht ka dërgu profet, libra të shpallur, njerëzit të cilët thrasin në natyrshmëri. Ose që përkthehen ndryshe në dalje borxhi, që plotson atë në dalje borxhi. Dalje borxhi që njerëzit pastaj të mos kenë argument që të arsyetojnë. Pastaj është shumë interesant se çfarë ju thot Zoti profetëve, thot kujtoj ata. Çka ti kujtosh? Ti dikujt i kujton diçka që vetëm se di. Do thot ti kujtosh atë. Ja kujton atë, ai e di po ti ja kujton. Ai ka parasysh, edhe kjo është tek do të edhe puna jonë çka po bëjmë është po thresim zërit arsyes që njeriu ti kujtoj pikërisht ato gjërat të cilat i ka të instaluara dhe i ka të vendosura në veten e tij. A ka ndonjë të dhënë neurologjike i nderuar doktor mbi faktin, siç e thot Hoxha, pra që njeriu si shpirt dikur e ka shprehur vetveten e tij. Ka ndonjë dhënë shkencore në këtë aspekt? Ndonjë indicje, ndonjë ngacmim? Nëse shkenca mund të jetë afruar? Më vjen mirë që shkenca nuk ka arritë ende mi definu gjitha gjërat. Se pastaj shkencizmi do të ishte realitet. Shkencëtarët kur të hulumtojnë dhe punojnë në punën e vet, deri ku e din, argumentojnë, edhe kanë mundësi me përsërit, me testu. Aty ku se din, thonë kjo është prej Zotit. E thonë dhe ata? E thonë. Shumica e shkencëtarëve, sidomos deri në shekullin e 19, gjithë e kanë pranuar. Deri ku kanë arrit me argumentu vetë, e kanë argumentu, se ka mujt me demonstru, aty ku nuk ka mujt mendja njeriu të kaloj, aty është me tek tashme, me këto terme të reja është inteligjenca artificiale, a? Ja, inteligjenca supreme. Nuk e quajnë Zot për shkak çështës traditës fesë, po e quajnë një inteligjencë supreme, e cila ka bërë këtë strukturë, e cila i mahnit ata. A lidhet kjo edhe me atë që i thonë shpirt binjak, se ka prej disa dietarëve të cilët nuk mund të argumentojnë as me ajete, as me hadithe, thotë kur e gjen shpirtin binjak është për arsye se shpirtat kanë qëndru në një vend caktuar dhe kanë ndajt së bashku, edhe pastaj nëse takohen ata prapë në tokë, domethënë ti nëse e sheh diko për herë të parë, e ndjen një afërsi, anën tjetër e di se ke taku kur. Edhe disa e kanë lidhë këtë se dikur kanë qëndru bashkë dhe kjo është ajo që ajo afërsia. Nuk mund të argumentohet, as në aspekt shkencor, as në aspekt fetar, mirë po e kam përdorë aspektin shkencor. Se përdorë shpirt binjak, e ke gjetur shpirtin binjak, shokun, ose bashkëshortin. Si term do thonë është, janë dy terme franceze, déjà vu dhe jamais vu. Déjà vu është kur një ngjarje nuk e ke ditë kush, po do këtë familjar, për shembull, është takon një person, ajo po shpjegon si procese, si ndodhen aspektin e mekanizmave të funksionimit të trurit, ajo në korelacion asaj se janë takuar dikur, se është problem në aspektin shkencor të dëshmohet një gjë e tillë. Por me bo pak më të artikulueshme për audiencën, shembull tipik tash me teknologji, bënë me marrë shembull, është pak banal, po ja vlen të thjeshtohet. Çështja kompjuterit. Çështja kompjuterit është një teknologji e cila avancon vazhdimisht, edhe varësisht prej programeve që i ka, kapacitetet që i ka, edhe vlerësohet më shumë. Po Zoti ke drejt, s'na kalon neve me zgjedh kapacitetet, po gjithë i kem kapacitetet e njëjta, ato programet esenciale. Edhe tash, një kompjuter, faktikisht, kompjuteri është në shërbimin tonë, a tek njeriu është çështja e zgjedhjes, liria e zgjedhjes, free will, ai vetë do të zgjedh çka do të fut në brenda. Edhe kompjuterin, që ose shfrytëzojmë në aspektin e shkencës, mjekësisë, matematikës, ekonomisë, ka dobi të mëdha, edhe rezultati është shumë i lehtë, se na e lehtëson shumë punën. Po e njëjta pajisje, që ose përdoret, ka mundësi të përdorë për vjedhje, ka mundësi të përdorë për lojra, abuzime, edhe kjo pastaj bëhet mjet i dëmshëm. Edhe puna e njeriu. Gjitha janë brenda, një kompjuter i ka të gjitha. Nuk është e ndaluar që të luhet një lojë, pa të jetë në suaza të një kohe të caktuar, çështje të relaksimit. Ajo të bëhet qëllim në vete, se misioni jonë është përtej një çështje të lojës ose abuzimit. Është mision hynor faktikisht, që janë njerëzore, cilën njëri Zoti ja ka hap si mëkëmës në këtu.
pikërisht kjo lidhet edhe me aspektin fetar, do të thotë përderisa kemi natyrshmërinë, nuk do të thotë se direkt do të shkosh ti në xhenet. Mirë po pikërisht është ajo vendosja se ka do të shkosh, do ta zgjedhësh rrugën e besimit që është e natyrshme dhe më e lehtë për ty, apo do ta zgjedhësh të kundërtën që është më e vështirë, është barr. Se çfarë do të thotë fjala kufër? Kufër do të thotë mbulim. Faktikisht ti e mbulon këtë natyrshmërinë tënde të pastër. A duhet të jetë njeriu gjithmonë të mbajë një vetdije dinamike mbi faktin që të jetë i lidhur me origjinën e tij, të jetë i lidhur me natyrshmërinë e tij, të thërret her pas here kësaj ndërgjegjeje për të qenurit të tij i pastër dhe ta bëj kjo më të vëmendshëm dhe më të ndjeshëm ndaj asaj çfarë e largon nga kjo natyrshmëri. Pra, këtë kthimi në origjinë, a duhet ta ketë edhe kredo jetësore? Sigurisht. Kjo është gjëja më sublime, më kryesore që njeriu duhet ta ketë parasysh gjatë gjithë jetës së tij dhe do t'i përmbahet kësaj, duke u munduar që t'i largoj gjitha ato gjëra të cilat ja pengojnë, ja shkatrojnë pikërisht këtë natyrshmërinë e pastër, duke filluar nga besimi, pastaj nga ideologjitë, edhe ideologjitë e shtrembruara janë ato të cilat e largojnë njeriu. Se ne e dimë se sipas aspektit fetar, do thotë njeriu që është i përbërë nga shpirti dhe nga trupi. Ka njerëz të cilët mundohen që duke e dënuar trupin, ta ngrisin shpirtin. Ose ka të tjerët të cilët kanë vendosur që t'i japin trupit të gjitha kënaqësi, duke thirrë në liri të plotë, në anën tjetër e kanë dëmtu shpirtin. Domethënë feja është ajo e cila ka ftuar në balancë që të ruhet pikërisht kjo natyrshmëria e pastër edhe shpirtit edhe trupit. Për këtë arsye ne të gjitha këto i kemi amanet, të gjitha këto i kemi përgjegjësi, të cilat Zoti na i ka dhuru të pastërta, të mira dhe kështu do ti dorëzojmë. Për këtë arsye ndalohet tatuja, që njeriu të bëj tatu, ose të bëj operacione plastike, ose të ushqehet në mënyrë jo të duhur, se Zoti ka thënë, ushqeheni halala, tayyiba, halal, diçka që është halal e lejuar, edhe tayyib. Do të kishte mjaftuar Zoti me thonë vetëm halal, po ka disa gjëra të cilat janë halal, mirë po nuk janë tayyib, nuk janë të mira, nuk janë të shëndetshme, e gjitha këto. Tash nëse arrimni që të kemi këtë trup të shëndosh, mendje të shëndosh, edhe shpirt të shëndosh, do të jemi në harmoni të plot, sepse nëse kryejm mëkate, kryejm gjënaje, atëherë vetvetiu natyra jona na dënon përmes stresit, përmes depresionit, përmes rregullimeve, edhe s'ka mundësi njeriu me ndajt mirë. Preke një çështje që ja vlen të potencohet në parimet fetare, në parimet islame, posaçërisht potencohet edhe fakti që njeriu diçka që e ka përfituar jo në mënyrë të ndershme, jo halal, me termin e duhur, mund t'i bëhet pengesë ai mund ta ketë plotësuar, për shembull e ka një nevojë materiale, e ka plotësuar po jo në mënyrë të ndershme. Pra i ka plotësuar nevojat materiale. Dhe ajo që e ka fituar në mënyrë të pandeshme, pra përcaktori moral në shijen e tij jetësore. I ka plotësuar, por ka probleme, ka stres. Unë e shikoj këtë për shembull edhe tek fakti që në shoqërinë tonë. Po ta shikosh me vëmendje, njeriu gjithmonë ka dëshira për më mirë, por nuk më thuhet që vërtet në këto vite shoqëria shqiptare nuk është pasuruar nga pikpamje materiale. Për ne që jetojmë shumë shpejt. Për ne që jetojmë në Shqipëri dhe e kemi pas më theksuar, sepse këtu në Troje Tjera ndoshta për disa zhvillime aspekti material ka qenë, po s'ka qenë ai aspekti tjetër, ka pas mangësinë aspekti nacional. Unë që e kam jetuar fundin e epokës së komunizmit, atë varfërinë ekstreme të komunizmit, dhe më pas pasurimin brenda një kohe të shkurtër, sot është normale që një familje të ketë 2-3 makina, gjë e paperceptueshme deri dje, dhe shikoj që para e madhe ka qarkulluar dhe është derdhur dhe vërtet njerëzit e kanë rregulluar jetën e tyre në termat e përgjithshëm nga pikpamja materiale. Ka një parahati. Dhe si që thonë disa zëra, që janë edhe zëra fetare, thonë është pikërisht kjo që ka pas shumë haram në mënyrën se si është bërë kjo pasuri.
A e vlen të ndalemi këtu dhe themi me fjalë që është edhe kjo. Pra njerëzit duhet të njihen me këtë fakt. Dikujt mos i vjen mirë kjo gjë, edhe të rrudhën turit, çfarë po thon. Por kjo është fakt, është e tillë, Agron? Sigurisht, se edhe gjithë e pranojnë. Te ju ndoshta mund ta pranojnë para viteve 90-ta, ndërsa te ne e pranojnë, thonë se para luftës kemi qenë shtypur, të varfër, nuk kemi pas liri e gjitha këto. Mirë, po ka ekzistuar ajo fitreja e shëndosh. Do thotë dëshira për ta ndihmuar tjetrin, dëshira për me qenë me tjetrin. Ka ekzistuar një solidarizim. Pastaj, pas shlirimit, do thotë çdo gjë është bollok, të gjithë kanë, mirë po ka humb ajo natyrshmëria e pastër ku shoku nuk është më si shok, familjari nuk është më si ka qenë përpara. E tash, çfarë jemi duke bërë ne? Ne jemi duke thirrë te ajo që është e natyrshme. Sepse njeriu vetvetiu mund t'i gënjej të tjerët, pa problem. Mund t'i mashtroj, mund t'i manipuloj. Mirë po, është një shprehje arabe që thotë istefti kalbek, pyet e zemrën tënde, pyet e veten. Nuk ka mundësi ati cilit i ka mbetur një çik fitre, që të mos e brej ndërgjegja në qoftë se e ka fitu pasurin haram. Në fund ai gjitha i ka makinën e mirë, ka shtëpinë luksoze, ka vilat, ka gjitha. Mirë po kur e pyet ai i kënaqur, sinqerisht thotë jo. Pajtohet shkenca me këtë? Pajtohet? Kjo është çështja e qëllimit. Nëse paraja bëhet qëllim këtë jetë, ajo nuk e sjell kënaqësinë. Nëse paraja është mjet për me arritë kënaqësinë, atëherë ka mundësi të realizohet. Paraja duhet të jetë gjithmonë vetëm mjet për realizimin e qëllimeve këtë botë. Nëse bëhet piksynim paraja, atëherë gjitha këto probleme vijnë. Pse për çështjet e paras sakrifikohen të gjitha çështjet tjera që të kanë shumë rëndësi të madhe. Relacionet ndërfamiljare, çështja e kujdesit për fëmijë, çështja e familjes, gjitha çështjet tjera të cilat njeriu i ka të domosdoshme për me qenë i lumtur në këtë botë. Nëse i sakrifikon gjitha për qëllimin e paras, që është duke ndodhur tash në kohërat tona, atëherë ndodh çrregullimi, pa diskutim. Sepse ne gënjemi, apo pra ekziston një njeri i lumtur në kuptimin mirë, po që mënyra se si ai e ka arritur atë që ai mund të mendojë që është i lumtur ose ne gënjehemi nga ai, nuk është në mënyrë të ndeshme, po themi me një temë të përgjithshme, nuk është njëri të ndeshme. Vërtet ka shenja lumturie, apo edhe ai vetë në botën e tij ka drama që ne nuk i lexojmë nga jashtë. Pa diskutim për këtë çështje, pasqyra më e mirë është Facebooku. Po? Aty të gjithë janë të lumtur. Kurse nuk shkon asnjë muaj na marrin vesh që jo është darë pe bashortit, jo fëmijë kryti vetvrasje. Domethënë kjo është pasqyra më e mirë. Domethënë është çështje fasadës, është çështje paraqitjes, nuk është çështje substancës. Arrin disa kënaqësi trupore që ti realizojnë, ndërsa atë kryesorën, atë që fitreja ka devijuar. Në moment kur devijon fitreja, se lumturia ne gjithë e dim se vjen nga brenda. Edhe ndryshimi vjen nga brenda. Nuk ka mundësi që ndryshimi të vjen nga jashtë. Pikërisht vjen nga fitreja. E brendshmja përcaktuese, pra në Islam e brendshmja është përcaktuese. Se pikërisht i dërguari i Zotit, ndoshta më përmend një rast, ka ardhur një person i cili ka kërkuar nga i dërguari i Zotit që t'ia lejoj amoralitetin. Edhe i dërguari i Zotit e ka dashur me pa se sa i është devijuar atij fitreja. A është tërësisht apo vetëm një aspekt. Edhe ja ka bërë disa pyetje. Thot, a ke dëshirë që dikush të bëj amoralitet me hallën? Jo. Me tezën? Jo. Me nënën? Jo. Me motrën? Jo. Me vajzën? Jo. Me gruan? Jo. Deri këtu është në rregull. Tash edhe e përmirëson duke i thënë se po edhe ajo është vajzë e dikujt, është nënë e dikujt, është motër e dikujt, është hallë e dikujt e tezë. Edhe pastaj atij ju është shëru kjo pjesë e devijimit edhe çrregullimit. Mirë, po çka ndodh sot në kohën kur po jetojmë? Se rezultati i devijimeve të shumta, nëse i thua ti dikujt njëjtën pyetje, thot, nëse e bën ajo me dëshirë motra ime, mua nuk më pengon. Do të ka arritë të degeneroj fitria deri në këtë mos. Do të rregullat fetare ndonjëherë janë luks për njerëzit të cilët kanë devijuar nga natyrshmëria e pastër. Cila është puna jonë? Puna jonë fillestare është të dim sa është niveli i devijimit fitrës, pastaj
të kthejmë fitrën në natyrshmëri. Kur e kthejmë në natyrshmëri, atëherë nuk është problem që ti pranoj ai urdhrat e Zotit edhe ndalesat e Zotit. Sepse njerëzit kanë degeneruar deri në atë mos, saqë thonë, po pse duhet ta agjëruar? Pse duhet falë? Pse të mos pihet alkool? Pse të mos shijohet bota, jeta në këtë botë, e kështu me radhë. Nuk edhe na klasifikojnë si radikal, si ekstremist, për arsye se fitre atyre, natyrshmëria atyre ka kapsuar shumë deformim. A normal, kur i kthejmë në natyrshmëri, të gjitha këto i duke normale. Tash, për çka po promovohet? Cila është pija më e mirë? A është ajo pija e cila kushton 10 euro, 20, 50, 100, verat më të shtrejta? Jo, është uji. Për arsye ajo është e pastër, e delir, e natyrshme. Më interesante sepse është, t'i kthemi edhe një herë, është pikërisht ajo që e diskutuam më parë. Pra, përderisa kemi raste të shndrimeve të njerëzve nga një model jetësor në një model tjetër dhe pastaj ju duket e habitshme që pas kanë bërë atë model jete. Ju duket e habitshme, pra kthimi në origjinë. Për shembull, unë kam një përjetim individual në këtë aspekt që mund ta ndaj edhe unë gjithmonë e ndaj me publikun që unë kam qenë për shumë vite, kam qenë një konsumator i tmerrshëm i duanit. Dhe kam pas një problem me veten sepse psikologjikisht nuk kam investuar në lënjen. Pra, gjatë gjithë 20 viteve të konsumit unë nuk kam investuar psikologjikisht në lënje dhe nuk jam marrë fare me këtë aspekt deri në term absolut. Pra, kur në jetën time deri ditën që kam lënë, unë nuk jam marrë fare që do ta lë. Dhe në momentin që kam lënë, që ka qenë një proces një ditor, kaq, as një lloj operacioni tjetër, pre atë ditë edhe sot, unë për shembull më duket sikur ajo që ka vepruar, që ka qenë reale, sikur ka qenë një ëndër e keqe. Dhe nuk e besoj që ka qenë tek unë kjo. Është sigurisht që ju kanë ndodhur dhe shokëve të profetit, të cilët i kanë rikujtu se si për shembull kanë bërë kufër, mosbesim, si e kanë adhuru një gur, një dru, ose hurmat e caktuara. Si shpjegohet kjo, se dësha... Unë për shembull, thash e kam për jetën personal, unë sot e konsideroj të paperceptueshme të konsumoj, dhe kur shikoj të tjerë dhe them, ç'a po ndodh me këto, si ka mundësi që e bëjnë këtë gjë? Dikush mund t'i qesh dhe thot, po ti që e mendon, ti që e ke bërë vetë këtë gjë, pse habitesh? Është e vërtetë, është një arsye tim i drejtë ky, nuk mund të ja rrëzoj tjetrit të arsye tim. Por fakti që unë e kam këtë do thotë që diçka është vërtet ke njeriu ekziston, pra një dimension i fjetur, i devijuar, i mbuluar siç thatë ju, ai ekziston tek çdo që njerëzore që e brendshme apo e jashtme, sepse ka dhe faktor të jashtëm, e bën të mundur këtë pastaj që të del në pa ajo fitreja dhe që është kthimi në origjinë, apo jo? Pa diskutim. Stadi i parë i njoftimit me vlera ose antivlera është stadi i sensibilizimit. Do thonë, së pari detyra është me njoftu. Edhe pastaj për t'i bërë të ditura këtë gjëra. Njoftim me vlera dhe antivlera, për shembull në shëndetësi, për smundje të caktuara ne i tregojmë simptomet. Nëse paraqet ky simptom, ka gjasa të jetë kjo smundje. Pse? Kur t'i tregojmë cilat janë rreziqet dhe cilat janë benefitet për një vepër të caktuar, pastaj hymë në stadin e tjetër, stadi i vetëdijsimit, që ka arritë ju. Ju jeni vetëdijsu që ai ka qenë i dëmshëm edhe ka qenë i panevojshëm, edhe tash çuditeni se e keni kryer një vepër të tillë. Në stadi i vetëdijsimit është një çështje më e lartë e çështjes së informimit, kur vetëdijsohesh edhe zbaton atë rregull. Se shumica e duanpirësve, edhe ata që kryejnë vepra të tjera, kanë një farë lloj vashmërie. Shumica kur bisedon thotë shumë i keq, më shkatërroj. Po vashmëria, e cila është nivel subkortikal, nuk e lejon për me largu. Derisa nëse ka mekanizma të rregullues më të fuqishëm edhe arrin të vetëdijsohet që është e dëmshme, atëherë vjen te akti i ndërprerjes. Ju falenderoj të dy për shpjegimet që dhat mbi këtë çështje, sepse vërtet të gjithë ato që na kanë dëgjuar, që besoj të kenë qenë sa më të shumtë, sot kanë një mendim të drejtë mbi veten, me një ndërgjegje të zgjuar, nëse e kam pasur të fjetur dhe me një predispozit për ta kërkuar fitrën nëse jo është e mbuluar. Dhe nëse s'është e zbuluar për ta mbajtur atë aktive
derisa të kenë jetën. Ju urojmë të gjithëve këtë. Bashkë mirë takojmë. Faleminderit.